Në një cep tjetër të botës, mira kilometra larg, ekziston një popullsi që ka mbajtur gjallë karakteristikat, gjuhën dhe zakonet pelazge dhe ilire. Ata janë vendosur prej 2300 vitesh në rajonin Indokin, në Qafaristan, sot Nuristan, një vend ku takohen Afganistani, Pakistani, Kina dhe Tajikistani, pikërisht në zonën ku disa kohë më parë u vra Bin Laden, zbuluar fillimisht nga skenaristi amerikan James Hilton, i cili xhiroi një dokumentar të titulluar Horizontet e Humbur. Për shkak se ishte një vend i fshehtë për mijëra vjet, ata kanë mbajtur gjallë tiparet popullore, gjuhën edhe zakonet arbreshe, pelazge, iliro-shqiptare. Në maj të vitit 1983, Ernesto Skura shkroi në gazetën Liga të Antonio Bellushit një artikull të titulluar Ilirët në Afganistan. Të njëjtën gjë bëri në librin e tij Arvanitët, historiani i madh me prejardhje shqiptare Aristides Kola, i cili përshkruan kohën e vendosjes së ilirëve në këtë vend të largët. Hipoteza më e qëndrueshme pas ardhës të ushtrisë së Aleksandrit. Historia e ulumtuar deri më sot tregon se ata janë pasardhës të 6000 luftëtarëve ilirë që ikën nga vendi i tyre pas vrasjes së mbretit Klit nga Aleksandri i Madh rreth vitit 300 para Krishtit. Ata qëndruan atje për shkak të distancës. Ata nuk mund të ktheheshin në shtëpi, por u vendosën në këtë rajon ku u detyruan të martoheshin me gra vendase. Gjua e tyre u quajt Burrashka, gjua e burrave, ndërsa grat flasin një gjuhë tjetër. Tani kjo gjuhë quhet përsëri Burrashka, por është e përzier edhe nuk shkruhet. Gjuha, shumë fjalë janë gjurmë të shqipes. Karakteristikat e këtyre banorëve janë të ndryshme nga ato të Pakistanit. Ata jetojnë më gjatë, janë më të gjatë dhe kanë flokë ngjyrë kafë, si asnjë nga këto zona dhe rajoni ku ata jetojnë. Lugina ku ata jetojnë në ditët e sotme quhet Hundëza, hundë vogël. Edhe me të vërtetë ajo mbyllet me një gryk mes dy maleve që e rrethojnë. Edhe pse vendi është malor, ai është shumë pjellor në prodhimin e perimeve, frutave dhe drithrave të ndryshëm, si patatet, bizelet, trangujt, gruri, misri, elbi, kajsit, dardhat, mollët, pjeshkët, kumbullat, fisht, qershit, rushi, shalqi e tjerë. Banorët janë fermer të shkëlqyer, edhe kanë krijuar një sistem mahnitës edhe madhështor të çative dhe ujitjes që lidhin dhe ushqejnë të racat me to. Njerëzit janë shumë miqësorë dhe të dobishëm për njëri tjetrin. Presidenti i Hundzës ka titullin Mir, më i miri. Ata janë shumë të ndryshëm në krahasim me pakistanezët me lëkurë të errët ose afganët dhe kinezët. Janë me lëkurë të bardhë me faqe të kuqe. Shumica kanë sy blu, jeshil ose gri dhe flokë që variojnë nga ngjyra e verdhë e misrit në të zezën e korbit. Disa fëmijë gjithashtu kanë flokë të kuq. Në lartësinë e maleve është një fis i madh i quajtur Kalash. Zotat Kalash shfaqen në portat e tyre me një simbol që shpreh origjinën e tyre të lashtë të ilirëve dhe lidhjen e tyre me Aleksandrin e Madh, një dhi me dy brir, ashtu si ishte edhe për krenarja e Skënderbeut. Veshjet e tyre janë si ata të shqiptarëve në kohët e hershme, me poture dhe këmisha të zbukuruara, ndërsa vallët e tyre shoqërohen nga tinguj të baterisë dhe fyelit. Një vallëzim tradicional popullor është kërcimi i shpatave, që kërcehet gjithmonë nga burrat, të cilët mbajnë të veshura rroba shumë ngjyrshe të quajtura kamarbunde. Ky komunitet ka shumë histori dhe mite që tregojnë se ato jetojnë shumë të lumtur edhe të shëndetshëm për një kohë të gjatë. Ka edhe njerëz që kur nuk sëmuren apo të kenë ndonjë sëmundje, por cili është sekreti i jetës së gjatë dhe të shëndetshme të tyre. Disa mite tregojnë se ata kur nuk kanë ushqim të përpunuar, por përkundrazi konsumojnë produktet që mbjellin në tokat e tyre. Ata konsumojnë veçanërisht kajsi. Njerëzit shpesh habiten nga ajo që mësojnë për këtë popull, i njohur edhe si Burrusho, që zakonisht jetojnë gjatë, ndërsa në Pakistan jetë gjatësia mesatare një personi është 67 vjeç, në Hundëz mosha 100 vjeçare nuk përbën plakje. Edhe në këtë moshë ata janë të fuqishëm dhe të shëndetshëm. Ata hanë ushqim dy herë në ditë, një mëngjes të shëndetshëm dhe një darkë të mirë pas perëndimit të diellit. Për më tepër, ata hanë fruta, perime, qumësht dhe djath. Nuk ka kimikate ose acide në ushqimet e tyre. Sëmundjet e ndryshme si tensioni nuk i njohin. Ata janë krejtësisht të paprekur nga sëmundjet e lidhura me stresin, duke u bërë krejtësisht imun ndaj tyre. Sipas ulumtimeve, kajsia e luginës së Hundzës thuhet të jetë sekreti i mungesës së tumoreve. Ky komunitet hasasi të mëdha të këtij fruti, që është i pasur me amigdalin, vitamina B17. Në vend që të shikojnë filma dhe të qëndrojnë brenda, ata ecin shumë.
Gjithashtu, një herë në vit, në një periudhë prej 2 muajsh, komuniteti i Hunxhës konsumon vetëm lëngun e kajsisë, duke përmbushur një traditë shumë vjeçare. Shumë ekspert kanë treguar se mënyra e të ushqyerit është sekreti i jetëgjatësisë së tyre. Një libër gjuhësor i oldësishëm për rajonin e Hunxhës është botuar nga profesor Etienne Tifou, Hunza Proverbs, University of Calgary Press, Calgary 1993. Nga ky libër tregohet se hunxhakët përdorin shprehjet apo fjalët e mposhtme: i bukur si yll, gjinia maskullore, e bukur si hëna, gjinia femërore. Foljet kam dhe baj në zgjedhimet e tyre të ndryshme, si për shembull e kam ba, dhel pra e quan të tharët të rushin kur nuk e arrin, zor, vështirë, shtri kamët sa ke i organin, bue, buejt e arës, ku dan në zerbesa, sheja si kara e kada, inj, një, bar, agon, a keni, po agon, e ndjen, bubulima, qila, hapa, beson, hunda, e tjerë. Vllaja e Hunxhës është 2300-2700 metra mbi nivelin e detit dhe tër lugina rrethohet nga male me lartësi 6700-7500 metra mbi nivelin e detit. Edhe pse vendi është malor, ai është shumë pjellor në prodhimin e zarzavateve, frutave e drithrave të ndryshme, si për shembull patate, bizele, kastraveca, grur, misër, elb, kajsi, dardh, moll, pjeshka, kumbulla, fiq, qershi, rush, shalqi e tjerë. Banorët janë buq, arbërës të shkëlqyer, edhe kanë krijuar një sistem mahnitëse madhështor të racash dhe vaditje për to. Kanalet kullues që lidhin dhe ushqejnë të racat me ujë quhen kullse. Një mal ngjitur me luginën është imbuluar me akullnaja, të cilat rrëshqasin me kalimin e kohës. Ky mal quhet rakaposhi, rakaposht. Hunxhakët, tradita të njëjta me shqiptarët e lashtë. Banorët pëlqejnë të quhen hunxhak, hunxhakuc, e cila tingëllon sakt sipas shipes. Vallet e hunxhakëve shoqërohen nga daullet, fyjet apo pipzat dhe valltarët kërcejnë të kapur dorë më dorë në formë rrethi. Një vallë popullore e rëndësishme është vallja e shpatave, që kërcehet vetëm nga burrët dhe valltarët vishin me rrobe me ngjyra të quajtura kamarbunde. Shtohet se për vallën e spikatur shqiptare të shpatave gjendet një pikturë madhështore në Vjenë e punuar nga një piktor i famshëm austriak.